Përshëndetje. Në Bashkinë e Rion Veliajt, vjedhja dhe abuzimi i fondeve të qytetarëve të Tiranës është kthyer në një rutinë. Lal Djeksi ka ngritur një sistem monstros korruptiv, ku drejtorët dhe punonjësit e tij japin tendera familjarëve të vet. Fakti që kjo është një përsëritje e vazhdueshme tregon që është sistem i ngritur. Patjetër, si në çdo institucion nuk mund të ndodhë asnjë procedurë pa titullarin. Ajo çka është më tronditëse është amnistia që është bërë Veliajt nga organet e drejtësisë. Është e turpshme gjurmëzimi i drejtësisë përballë Veliajt. Drejtësia në dorë të partisë që mban në arrest liderin e opozitës pa asnjë fakt dhe pa asnjë akuzë, nuk mban në arrest Veliajin, i cili ka një mal me prova dhe fakte si dhe akuzë konkrete. E në fakt, si rjedhoi Veliaj vazhdon me sistemin e tij prej krye hajduti. Në foto numër 1, ANK Architecture SHPK, është subjekti në pronësi të Albana Koçollari, motra e Mirela Koçollari, me detyrë drejtoreshe e përgjithshme në drejtorinë e promovimit të qytetit pranë Bashkisë Tiranë. Kjo e fundit ka përfshirë kompaninë e motrës së saj duke lidhur kontrata me Bashkinë Tiranë. Konkretisht, në foto numër 2 tregohet kontrata e datës 13 dhjetor 2019 me objekt konsulencë, ekspertizë për vlerësimin e objekteve të dëmtuara nga tërmeti, shkolla e mesme Sami Frashri. Procedurë me negocim pa shpallje paraprake të njoftimit të kontratës me rrugë shkresore në mbështetje të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 750, datë 27.11.2019, për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore në qarqet Durrës dhe Tiranë, pika 7.1 gërma dhë. Përjashtimisht, procedurat e prokurimit për mbulimin e nevojave emergjente si rezultat i dëmeve të shkaktuara nga tërmeti i datës 26 nëntor të zhvillojnë në rrugë shkresore. Vlera e kontratës 4.950.000 lekë të reja. Foto numër 3. Kontrata datës 5 qershor 2020 me objekt studim projektim për objektet arsimore në kuadër të procesit të rindërtimit Tiranë të ndarë në lotin 7 studim projektim për objektin ndërtimi shkollës së mesme Sami Frashi. Programi i rindërtimit, vlera e kontratës 3.609.225 lekë të reja me TVSH. Në foton numër 4, kontrata e datës 4 shkur 2021 me objekt, loti i parë, studim projektim për objektin rikualifikim, bloku që kufizohet nga Teodor Keko, Tom Plezha, Mikel Maruli dhe Leon Ligori, vlera e kontratës 3.738.000 lekë të reja me TVSH. Në foto numër 5, përveç kontratave të mërsipërme të denoncuara edhe më parë nga mediat, në datën 7 qershor 2024, Erjon Veliaj paguan motrën e drejtoreshës së tij me kontratën numër 14214 fraksion 11 me objekt studim, projektim, ndërtim qendra polifunksionale faza 1, faza 2 dhe faza 3 në vlerën totale 7.141.200 lekë të reja. Ndaj, të bashkohemi të dashur qytetarë ditën e premte në orën 11 kundër këtij korrupsioni galopant dhe hajdutve të parave të qytetarëve. Të premte në ora 11 në protestë tek Bashkia e Tiranës për të shpëtuar Tiranën nga kthetrat e kryehajdutit dhe shefit të organizatës kriminale 5D Erjon Veliaj. Faleminderit.